të ndodhë dhe njerës edhe fëmijët janë të vegjël, të vjene e telefonata, e gabuar në momentin e gabuar e tipit, mami, qëfar kanë frigorifer, për shumë? Ose këtë pyetje që bëjmë vetëm fëmijët, të ndodhë? Në fakt, kjo pyetje, ju ta mamë kështu. Pak më ndryshe, më erdi para një ave. Ende nuk isha këthyre në shpi, dhe pata një telefonat nga djalim dhe më tha, nuk e dija e ke kuptuar që na ke harruar fare, tha në shtëpi nuk ka asgjë për të ngrënë. Dhe të them të vërtetën, edhe unë u shta nga pak, sepse po momentin thash si është e mundur që nuk ka asgjë për të ngrënë në shtëpi, po ja që realisht nuk ishte, sepse unë kisha mbi 10 ditë që asë nuk kisha denjuar të hapja frigoriferin. Për shkak të ikjes në mëngjes, ardhjes në darkë, dhe zakonisht unë nuk jam nga ata persona që e preferoj darkën, dhe kështu u them më mirë nuk e hap fare frigoriferin, i qëndroj largë, dhe me sa duket, kisha harruar që në fakt unë kam dy fëmijë të vegjël dhe që kam nevojë të ham darkë. Ndryshe nga unë apo nga dikush tjetër në shtëpi. Besoj se është gabim që rregullohet dhe nuk ndodh më. Aty ishte momenti ku telefonata tjetër ishte për Ardianin, për bashortin tim, ku unë i thash të lutem, brenda mundësive të tua, duhet i marrësh fëmijët dhe të bësh pazar, i thash, sepse realisht Luisi më ka thënë që nuk ka asgjë për të ngrënë në shtëpi. Dhe realisht për mua ishte alarmante ajo telefonata të natë. Da tani mundohem që kur kthehem në shtëpi në darkë, të kontrolloj edhe frigoriferin se çfarë ka brenda dhe të ketë diçka të mirë për fëmijët.